Një natë për para se të ekzekutohen në një atentat mafios me shpërthim e eksplozivi, Aleksandr Sadika i njohur si Aleksandri me Maliajt, nërkuj me bashkjetuesen e ti në zonën e komunës Parisit. Tek sa një gjitheshi në makinë në parkingu në një qëndre e trektare, vajza konstatoj se automjeti kishte një problem, por rëfen se i saj e i njëroj. Mbrëmjene e nën qërshorit parkua makinë në katin minus 2 të këparkingu një qëndre e trektare në zonën e komunës së Parisit. Derkua në një lokal në zonën dhe kur u këthyën vurare se ka paku i së serbatorit të makinës, ishte i hapur. I thash Aleksandrit, por a i nuk e vrau mëndjen, e mbjula vetë dhe vazhduam normalisht rrugën. Përkuam për raportës së banesës si përherë, gjatë natës nuk kam dëgjuar as gjëtë dyshimt. Vajza shpjegoj se ditën e njëjarës doli herët nga shtëpia për të shkuar në punë dhe se do të takohem a Aleksandri në drekë, por nuk arritë ndot, pasi 27 vjeqarin dërojet pasi si pas hetuesve. Në makinën e ti shpërtheu afro gjusmë kilogram tritol. Në orën 14.30 më telefonoj një shok shoki Aleksi dhe më pyeti ku ishte a i, sepse kishte par një lajmë. Telefonova menagjerin e lokali dhe a i fillimisht më tha që nuk din të gjë. Por pas këmë ngu ljestime më tha që ishte digur në një makinë të ktegu. Unë isa për atje, por kishte shumë trafik. Fola me kunatin e Aleksi dhe më tha që ndodhej në spital dhe nuk ishte mirë. Unë isa për atje. Vajza ju tha e tuesve se nuk ka vërejtur kohët e fundit as një gjëtë të dushim të ka i, për kundrazi Aleksandri si pasaj ishte i lumtur, pas i bizneset për jesnin mirë. E i thonë se 27 vjeqari doli nga banesa e ti nësa u këtë vjetër në orën 13.20 minuta, nërsa shpërthimi të kërëthrotullimi tegut, ndodhi 5 minuta e 30 sekunda më vonë. Ndonë se vajza dhe mishtë e ti shpjeguan sa i nuk ruhej, në vëndin e njare su gjetë një pistolet që dyshohet se i përkiste viktimas, nërsa në banesën e ti u sekuestruan fishek, dylbi për pushk, një antiplumë si dhe hashash. Prokuroria thot se poeton në disa pista që nga përfshirja në vërprintari kriminale e viktimës në Greqi ku ke etuar për disa vite, për plasjet për pasurin maramense që kishte në zotrim, hakmari për shkak të prishjes pazareve, por edhe borgje që disa persona i kishin dhe nuk ja kishin këthyër, me styre edhe një qytetar nga Kuchova që njëhe me pseudonimin Peqa.